Me datën 21 prill 2026 në Budva u mbaj takimi ministror në kuadër të presidencës malezeze të procesit të Berlinit me pjesëmarrjen e përfaqësuesve të vendeve të rajonit dhe shteteve anëtare të Bashkimit Evropian. Takimi organizuan nga Ministri i Administratës Publike të Malit të Zi, Marash Dukaj, i cili theksoi rëndësinë e reformimit të administratës publike, zhvillimit të kapaciteteve njerëzore dhe digitalizimit të shërbimeve publike. Pjesëmarrësit vlerësuan se rruga drejt anëtarësimit në Bashkimin Evropian nuk nënkupton vetëm për afrim ligjor, por edhe institucione të forta, administratë profesionale dhe investim në dije. Gjatë takimit u diskutua për modelet moderne të reformave, tërheqjen e talenteve dhe forcimin e leadershipit në administratë. Në këtë kuadër, RESPA prezantoi programin rajonal të mobilitetit për nëpunësit civil, i cili do të mundsojë shkëmbim përvojash dhe trajnim profesional ndërmjet vendeve të Ballkanit Perëndimor dhe vendeve partnere të Evropës. Në përfundim u theksua se një administratë publike efikase dhe moderne është themeli i qeverisjes demokratike dhe një urë e rëndësishme drejt integrimit evropian të rajonit. Uvaženi gospodine Reifenstuhl, uvažena gospođo Superti, uvažene kolege, predstavnici vlada, članica Berlinskog procesa, uvažene ekscelencije, ambasadori, predstavnici diplomatskog kora u Podgorici, uvažena i draga direktorice Majo, draga gospođo Perišić, kolege, predstavnici medija, dame i gospodo, svi prisutni, čast mi je i veliko zadovoljstvo što Crna Gora upravo ovim događajem, ovim sastankom otvara predsjedavanje Berlinskim procesom za 2026. godinu. Zahvaljujem se svima na prisustvu i jasno se ovim činom potvrđuje da dijelimo zajednički stav, da su ljudi temelj svake uspješne reforme. Istakao bi ovom prilikom i jasno partnerstvo sa RESPom koje našim zajedničkim ciljevima daje konkretan sadržaj i omogućava da vizije pretoče u rezultate. Kao što svi znate, Berlinski proces je važna regionalna inicijativa i ovom prilikom želim da izražavam zahvalnost inicijatorima i svim partnerima Berlinskog procesa na kontinuiranoj podršci i angažmanu koji su od suštinskog značaja za napredak regiona na evropskom putu. Moto našeg predsjedavanja Region u pokretu, vlasnici promjena, odražava posvećenost naše zemlje regionalnoj saradnji i izgradnji sigurnih i efikasnih kapaciteta administrativnih koji donose trajne rezultate. Upravo iz te perspektive jačanje javne uprave je jedan od ključnih prioriteta ovog predsjedavanja. Želim da naglasim da se čak 40% predstojećih obaveza Crne Gore u procesu pristupanja Europskoj uniji odnosi se upravo na oblasti javne uprave. Ova činjenica i jasno pokazuje da bez funkcionalne, profesionalne, otvorene, digitalizovane javne uprave nema uspješnog ispunjavanja evropske agende, ne samo Crne Gore, nego svake buduće zemlje Evropske unije. Naš fokus su ljudi, osnaživanje liderstva, privlačenje, izdržavanje talenata, kao i izgradnja održivih kapaciteta. Jer nijedna strategija, ma koliko ona dobro je napisana, sama po sebi ne donosi promjene. Promjene donose ljudi koji imaju znanje, imaju integritet i motivaciju da ih sprovedu. Zato je ključno pitanje imamo li dovoljno kompetentne, motivisane i odgovorne ljude da sprovedu reforme. Ako ih imamo, moramo ih zadržati. Ako ih nemamo, moramo ih i stvoriti. Naša je odgovornost da javnu upravu učinimo
mjesto gdje se znanje cijeni, rezultat ti mjere, a integritet podrazumijeva. Gdje najbolji dolaze, napreduju i naravno tu ostaju. Crnogorska administracija već posjeduje kvalitetne kadrove, čijim se rezultatima možemo i ponositi, ali je za dalji korak neophodno sistemsko jačanje i potpuna profesionalizacija administracije u svakom pogledu i u svakom nivou. Zato smo jačanje kapaciteta državnih službenika postavili u sam vrh prioriteta. Upravljanje ljudskim resursima je živi proces koji zahtijeva stalno prilagođavanje. U tom sistemu naša ključna konstanta mora biti direktno povezivanje, ocjenjivanja rada sa stvarnim učinkom i konkretnim rezultatima. Upravo ove reforme su temelj našeg pregovaračkog procesa sa Evropskom unijom, u kojem javna uprava predstavlja stup institucionalne pouzdanosti. Na tom putu ne izmišljavamo mi nove modele, već uz podršku naših prijatelja i međunarodnih partnera uspješno primjenjujemo najbolje evropske prakse prilagođene našim potrebama. Zato danas šaljemo jasnu poruku. Crna Gora kao zemlja koja teži da bude prva sljedeća članica Europske unije odlučno i ubrzano ide ka standardima razvijenih evropskih država. Taj napredak potvrđuje našu spremnost za naredni korak i nastavak reformi koje počini od ljudi, a završavaju povjerenjem građana i privrede. Uvjeren sam da je predsjedavanje berlinskim procesom dragocjena prilika da Crna Gora dodatno afirmiše rezultate i ciljeve, ali i našu odgovornu ulogu u regionu. Želim da budemo zajedno svi pokretač praktičnih rješenja i zajedničkih projekata koji će rezultirati unapređenim administracijama širom regiona. Naš put ka Europskoj uniji je jasan i nepovratan. U tom smislu snažno podržavamo partnerstvo regiona i zemalja berlinskog procesa. Upravo kroz ovakav regionalni okvir dodatno jačamo i našu evropsku zajedničku perspektivu. Poštovani prijatelji, uvjeren sam da će ovaj sastanak rezultirati pokretanjem konkretnih inicijativa kojima ćemo postaviti temelje održivih promjena i nadamo se da će svi posle nas, za nama, organizovati u mnogim zemljama Zapadnog Balkana slične takve događaje i unaprijediti ne samo javnu administraciju, nego sve kapacitete u svakom smislu država regiona. U tom duhu želim nam uspješan i produktivan rad i proglašavam sastanak otvorenim. Hvala vam na pažnju. Më shumë mbi qëllimin dhe rëndësinë e kësaj konference për televizionin Bojnë u shpreh Ministri i Administratës Publike i Malit të Zi, Marash Dukaj. Jam shumë i lumtur që me këtë konferencë bukfalisht Mali i Zi hap procesin e Berlinit. Siç e dini, këtë vit ne jemi frontrunner, pra në Mal të Zi do të ndodhë procesi i Berlinit, kurse me këtë aktivitet të menaxhuar nga Ministria e Administratës Publike së bashku me Resmen dhe partnerët tonë nga Gjermania, Komisioni Evropian, Franca, organizojmë këtë aktivitet shumë të rëndësishëm që ka të bëjmë me procesin e Berlinit. Pra, bukfalisht ne e hapim procesin e Berlinit në Mal të Zi që do të ndodhë në qershor të këtij viti. Duhet potencoj po ashtu që ky është takimi i parë i rallës që bëhet për procesin e Berlinit, pra reforme administratës publike. Për herë të parë, në iniciativën tonë, reforme administratës publike bëhet pjesë e procesit të Berlinit. Kjo tregon rëndësinë e administratës publike. Duhet të potencoj po ashtu që 40% e gjitha obligimeve që kanë të bëjnë me integrimin e Malit të Zi në Bashkimin Evropian janë përgjithësi ose pjesë e administratës publike. Ky takim po ashtu ka një rëndësi të veçantë pasi që
të pranishëm i kemi të gjithë ministrat e regionit, dhe të regon se Mali i Zi është pris i procesit drejt integrimit në Bashkimin Europian. Ne gjatë këtyre 2 ditëve do të kemi panele, diskutime të shumta ku do të propozojnë që në të ardhmen shtetet tjera të Bashkimit Evropian të përkrahin, po ashtu shtetet e Ballkanit Perëndimor që të organizojnë konferenca të ngjashme, dhe besoj e shpresoj se edhe më shumë do të jepet rëndësi potencialit njerëzor, pra kadrovik në administratë publike. Qëllimi jonë ka qenë që edhe me këtë konferencë atë ta ngrisim në nivelin e duhur, sepse njerëzit që punojnë në administratë, qoftë në atë lokale, sile në administratë shtetërore, e kanë barën dhe përgjegjësinë më të madhe për të gjitha proceset që ndodhin dhe proceset që do të ndodhin në të ardhmen për integrimin në Bashkimin Evropian. Po dita e parë e konferencës, çfarë konkretisht përshtin? Panel diskutimi? Po, kryesisht u hap me keynote ose me fjalimet kryesore, me vonë do të vazhdojmë me panele ministrore. Fokusi kryesor është në ngritjen e kapaciteteve, në motivimin e kuadrove që të mbesin në administratë publike, sille me tërheqjen e kuadrove të reja, pra punësimeve të reja, të ekspertëve të caktuar në fushat të caktuar, si është digitalizimi, mbrojtja kibernetike, reforma, pjesë e administratës publike. Pra këtu po ashtu dëshiroj të potencoj këtë bashkëpunimin rajonal që duhet të ngrisim edhe në nivelin më të madh dhe të gjitha shtetet e Ballkanit Perëndimor të ndjekin rrugën e Malit të Zi, që është rruga e vetme pra drejt Bashkimit Evropian.